Në të njëjtën sallë, nga e cila një javë më parë ligjvënësit u larguan për të shpëtuar protestuesve pro-Trump, që u përpoqën të anulonin certifikimin e zotit Biden si president, dhoma e përfaqësuesve votoi pro ngritjes së akuzës për shkarkimin e presidentit Donald Trump. Votimi përfundoi me 232 vota pro dhe 197 kundër. Akuza e vetme që ngrihet është nxitja e rebelimit në Kapitol më 6 janar. Akuza u ngrit pasi zëvendës presidenti Mike Pence informoi kryetaren e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi se ai nuk do të aktivizonte dispozitën kushtetuese për heqjen e përkohshme të zotit Trump nga pushteti. Votimi në dhomën e përfaqësuesve u zhvillua në Kapitol nën masa të rrepta sigurie dhe nën mbrojtjen e gardës kombëtare. Presidenti i pa rebelët jo si armiq të lirisë, siç edhe janë, por si mjet për një qëllim të kopshëm, qëllimi që ai personalisht të mbetej në pushtet, qëllimi i mospërfilljes së vullnetit të popullit, qëllimi për t'i dhënë fund me një përplasje të zjarrt dhe të përgjakshme gati dy shekujve e gjysmë të demokracisë sonë, tha Nancy Pelosi, kryetare e dhomës së përfaqësuesve. Shumica e republikanëve të dhomës së përfaqësuesve argumentuan se veprimet e presidentit nuk ngriheshin në nivelin që justifikonte nisjen e një procesi shkarkimi, por disa prej tyre e pranuan rolin e tij në protestën e dhunshme. Presidenti mban përgjegjësi për sulmin e së mërkurës në Kongres nga protestuesit e dhunshëm. Ai duhet ta kishte denoncuar më një herë turmën kur pa atë që po ndodhte, tha Kevin McCarthy, udhëheqës republikan i pakicës. Trump, presidenti i parë në historinë e vendit ndaj të cilin ndërmerret dy herë një proces shkarkimi, e ka mbrojtur fjalimin që mbajti në tubimin para trazirave, por të mërkurën brëma, a i e dënoj dhunën. Asë një mbështetës i vërteti imi nuk do të amiraton të dhunën politike, tha i. 10 republikanë votuan pro ngritje së akuzës, duke përfshirë ligjvënësën e rangut të lartë Liz Cheney, e cila i dënoj veprimet e zotit Trump si tradhtin më të madhe në njerë nga një president. Procesi kalon tani në një gjyq në Senat, ku disa republikan mund të bashkohen demokratëve për ta shpallur fajtor presidentin. Nëse në ditët e ardhshme shohim një sulm të madh dhe të shëmtuar ndaj Kapitolit, atëherë mendoj se do të ketë më shumë energji për ta shpallur fajtor. Por nëse tensionet ulen, atëherë vullneti bie dhe senatorët mund të mos duan të shkojnë deri aty sa ta shpallin fajtor presidentin Trump, thot Elaine Carmack e Institutit Brookings. Udhëheqësi i shumicës së Senatit, Mitch McConnell, njoftoi se gjyqi nuk do të fillojë para inaugurimit të zotit Biden, çka mund ta zvarrisë agjendën e tij për pandeminë. Kjo nuk do të ishte diçka e mirë për zotin Biden dhe as për vendin, sepse të gjithë po presin të marrin ndihmë financiare për Covidin, thot analistja Carmack. Në një sondazh të bërë pas trazirave të 6 janarit, 56% e votuesve të regjistruar thonë se zoti Trump ishte përgjegjës për dhunën në Kapitol, dhe një shumicë e vogël shprehet se ai duhet hiqet nga detyra. Nëse shpallet fajtor, zoti Trump do t'i ndalohet të kandidonte përsëri për poste federale.